këtij faksi. Ju si pal, le themi, e goditur, ju, patët në një pyetje për Zotin Berisha, Doriana, apo nuk ishit? Patëm pyetje, në fakt, ku konsistua dhe? Pyetjet ishin pra pikisht për ato gjërat cilat do më thonë janë, kanë dalë publik, për nuk janë pjesë e dosjes. Ok, patët në një përgjigje interesante pra nga Shkëllizem Berisha, qëfar dia i për Gërdecin? Ose ju bindi juve se kjo është më rëndësishme, ju bindi juve më shumë se sa. Ne do bie radha të pyesim të fundit dhe përgjithsisht pasi sqarohen gjithë detajet atje, ne s'kemi shumë pyetje për të bërë. Okay. Por në rastin konkret, bëm pyetje për sa i përket deklaratave të bëra, pra domethënë gjithë ato telefonatat e publikuara nga Kosa Trebicka, pra që u përmend edhe pak më parë, të cilat si thua Zoti Berisha tha që unë di që është përgjeshtruar, do më thëmë, madje, nga vetë Efraim Diveroli një situatë e tillë. Sigurisht njef edhe që çfarë ka ndodhur me vendimin e gjykatës së Floridas, me qënë se u përmonë. E citoj, po, Romeo. Po tha që, do më thëmë, kjo është sistemi në Amerikë, që ka një sistem të tillë që duhet provosh, si thua provat kundër një gazetari, dhe ai nuk ka rritë dot, e prandaj do më rritë ta humbë të këtë gjyq, po se ama Diveroli vetë thotë që nuk janë të vërtetë ato që ke thënë. Madje kishte egzageruar për hir qoftë edhe të skupit. Megjithatë, sot për shembull fjala vjen, kemi po të hapni YouTube-in, mund shikoni David Pakaus për shembull, ka një marr pjesë në podcast, i cili e rikonfirmon përsëri, thotë unë di thotë që Efraim Diveroli, Alex Podriski kanë shkuar thotë Shqipëri dhe kanë takuar këtë e këtë e këtë. Një video sot është podcasti, sot video e para 6 muajve. Ah, okay, thotë si thua që ekzistojnë dëshmitar fakte që të tilla, por që ende nuk janë pjesë po themi gjyqi. Meqë po. Pyetjen tjetër që i bëm Zotit Shkëllizem Berisha kishte lidhje me publikimin e WikiLeaks. Po. Pra do kamlogrami është i ambasadorit Witters atko. Okej. Okay. Atë që ka thënë Luan Hoxha po. Shteti që thotë që Luan Hoxha ka ardhmë ka thënë këtë gjë. Po. Çfarë thotë? Dhe Zoti Shkëllizem Berisha tha që në dijenin e tij, vetë Luan Hoxha ka mohuar i gjë të tillë. Pra, ka thënë që kam gënyer, pra ka përgjeshtruar, po themi, deklaratën. Tani, Zoti Luan Hoxha ende nuk është pjesë e procesit, sepse vazhdon thirret, por për shkakun se është në Shtetet Bashkuara, nuk është bërë ende pjesë. Do vi, keni shpresë se do të vi dhe ai mund të sqaroj shumë rrethana. Sigurisht ai është një nga pikat më kyçe të gjithë kësaj çështje. Por ama keni parasysh një gjë që është person i cili gëzon të drejtën që të mos flasë, sepse ka qenë një bashkëpandehur dhe i dënuar e çështjes. Okay. Ai nuk mund dënohet më sot, nuk e vuan dot më dënimin sot, sepse ka kaluar afati. Në momentin që është dënuar vitin 2013, ligji parashikon për ato dhe vepra penale që u dënua ai që për 10 vjet nuk mund të ekzekutohet më vepra penale. Okay. Dhe diçka fal dënimi për vepra penale.